Bun an. Jam Arjeta nga Mitrovica. Hajde Arjeta, qysh je sot? Mirë, jam sot shumë mirë, veç pak më nxit shumë. Ha? Çka ka ndodhur? Kisha pas dëshirë që krejt befasia të jetë mi liru krejt Burgosunit. Okej. Okay. Atë unona që jënë të kavun që sa vite në për karantinat Burgos. Aha. Edhe mu liru Mitrovica. Okej. Okay. Edhe krejt gjatë që qa jënë mu falë. Wow. Që të tri dëshirat e mija jënë. A që në Afganistani kishin liru 10.000 Burgosura? Për shkak wow. Ti COVID-19-shit. Wow.